Përshëndetje, është kjo një video e radhës me të cilën i bëjmë me mikun tim, Dr. Olsi Jazegjit, që një kohë të gjatë. Mirë po e përzgjodha kësaj radhe ta bëjmë në një formë tjetër, për shkak se kam shumë për të thamë për këtë temë. Bëhet fjalë për temën e Skënderbeut, që edhe unë t'jap mendimet për figurën e tij dhe historinë e epokës së Skënderbeut. Dhe përpiqem që ta përkufizoj gjithë ato që kam të them brenda një ore, për shkak se nuk mund të zgjasim më shumë, se dhe vëmendja e ndjekësve ulet. Prandaj, edhe pse kam shumë më shumë për të thënë, do të përqendrohem që ta them ato që është bazike, që të formohet një opinion pak më ndryshe për historinë e Skënderbeut. Tani e përzgjodha këtë temë me arsyetimin se kjo temë zgjon interes tek popullata shqiptare dhe besoj që edhe unë do t'a jap kontributin tim rreth kësaj teme. Tani, kur flasim për historinë e Skënderbeut, duhet të bëjmë dallim në mes mitit të Skënderbeut dhe historisë së Skënderbeut, dhe kjo do të jetë dhe esenca e ligjëratës time që të bëj një dallim, edhe pse shqiptarët në përgjithësi kanë një pasqyrë apo mendim, opinion për figurën e Skënderbeut, mirë po jo qoftë në Shqipëri, në Maqedoni apo në Kosovë, është thuaj se i njëjtë, dhe kjo është si pasoj e asaj se i shfrytëzojmë të njëjtat burime. Pra, burimet kryesore janë historianat shqiptar, historiografia shqiptare dhe veprat në gjuhën shqipe. Prandaj, përderisa u formuar një opinion, është vështirë që ai opinion është ndërruar në mitin e Skënderbeut, pra ne e njohim mitin e Skënderbeut, dhe për mua është e vështirë që me një ligjerat ta ndryshoj mitin për Skënderbeun apo bindjet e shqiptarëve që mitin e përzien me historinë e Skënderbeut. Është një detyrë e vështirë, po unë do të përpiqem. Pra, kur flasim për historinë e Skënderbeut, edhe unë kam bërë disa shkrime, në fakt njënën edhe e kam publikuar në librin tim, të cilën e kam botuar para më shumë se një dekade, dhe aty është edhe shkrimi im për historinë e Skënderbeut. Pra, ata që nuk e kanë lexuar shkrimin tim, do të kenë mundësi tani që ta ndigjojnë në mënyrë gojore, edhe pse tani kam kuptohet më shumë njohuri për epokën e tij. Dhe përveç asaj do të kem edhe disa risi që nuk ekzistojnë në shkrim, apo që ndoshta edhe opinioni nuk është i njoftuar për ata risi që do t'i them. Tani, ku bazohet historia e Skënderbeut tek shqiptarët, kush ka dhënë më shumë ndikim që të formohet opinioni për Skënderbeut, kuptohet që vepra më e rëndësishme është historia e popullit shqiptar, e cila është e botuar nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë, mirë po e njëta vepër në vitet e 60-ta publikohet edhe në Jugoslavinë atëhershme, dhe kuptohet që ka ndikuar që opinioni për Skënderbeun të jetë i ngjashëm me atë të Shqipërisë. Tjetër autor që ka dhënë kontribut në formimin e mitit të Skënderbeut është ish kryeministri i Shqipërisë, Van Noli, i cili në vitrin 1920 ka botuar një vepër për historinë e Skënderbeut, dhe i cili i ka pas mangësi të veta, prandaj i përmison ato mangësi kur gjatë doktoraturës së tij e përzgjedh si temë të doktoraturës historinë e Skënderbeut, dhe gjatë luftës së dytë botërore besoj që doktoron Noli, dhe veprën e tij, e cila është në anglisht, të cilën original e kam e posedoj, mirë po e njëjta vepër përkthehet dhe në shqip dhe botohet. Po ashtu këtë përmbledhje të
gjithë ato që ka shkruajt Noli, janë përmledhur në një vepër të fan Nolit, pra bëhet fjalë për këtë vepër, e cila është botuar nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë dhe ne kuptohet që do të debatojmë edhe atë. Vepër e rëndësishme po ashtu për historinë e Skënderbeut, janë përmledhje e gjithë shkrimeve apo studimeve për epokën e Skënderbeut, dhe të cilat i ka përmledhur Akademia e Shkencave e Shqipërisë në një vëllim, në një vepër me tre vëllime, pra bëhet fjalë për këta, studime mbi epokën e Skënderbeut, dhe ku ne sot disa punime mund të veti komentojmë gjatë kësaj video. Tani kur flasune për periudhën e Skënderbeut, si zakonisht kur i drejtojmë publikut shqiptar, përpiqem që t'i përdori vetëm veprat e autorve shqiptar, historiografi shqiptare dhe veprave të përkthyera në Shqip, me arsyetimin se gjitha të çka i them, nëse dikush ka mendim tjetër, atërës mund, apo nuk pajtohet me atë çka i citoj une këta vepra, mund t'i gjej këta vepra dhe të më përgënjeshtroj. Po unë do të përpiqem të jem sa më i sakt në atë çka e them dhe gjithmonë i bazuar në këta vepra që sot i kam marrë këtu tek unë dhe do t'i prezentoj para jush. Vepra e rëndësishme për, sidomos për mitin e Skënderbeut, është vepra e Marin Barletit. Kjo vepër që ka të bëjë me historinë e Skënderbeut është kuajtur në shekullin e 16 në gjuhën latine, por e cila është përkthyer dhe në Shqip, po nga Akademia e Shkencave e Shqipërisë, dhe po i njëjti është botuar edhe në ish Jugoslavin, pra në fakt në Kosovë, në Prishtinë, në gjuhën Shqipe, dhe është pra kjo vepra e Skënderbeut, e botuar me rastin e 500 vjetorit e lindjes së Skënderbeut. Për këtë vepër do të ndalemi pak më shumë sot që ta shtjellojmë apo shpjegojmë, mirë po pak më vonë. Tani, përveç këta vepra historike që i përmenda, për mitin e Skënderbeut rol të rëndësishëm ka luajtur dhe letërsia Shqipe, dhe si vepër më rëndësishëm është historia e Skënderbeut e shkruajtur nga Naim Frashëri. Kjo vepër është një poem, dhe që në fakt është një përkthim i veprës së Marin Barletit prej proze në poezi, mirë po ku fjala lufta për krishterizëm është zavendësuar me fjalët lufta për Shqipërinë, e kam fjalën për luftrat e Skënderbeut. Pra kjo është një botim, ribotim, i cili është botuar në Prishtinë në vitin 1986, përderisa originali është botuar në fund të shekullit 19. Po është një vepër e rëndësishme për letërsinë, është romani Skënderbeu. Është kjo pra nga autori Sabri Godo, i cili ishte ish politikan i Shqipërisë. Kjo vepër nuk është se është lexuar shumë në Maqedoni, mirë po besoj që ka bërë ndikimin e vetë në Shqipëri, përderisa është lexuar në përshkolla si lektyra po roman. Tani të kthehemi në historinë e Skënderbeut, se çka thuhet për origjinën e Skënderbeut, kjo është një tematik çka debatohet shumë, ka polemika të shumta, dhe ne sot do të flasim shkurtimisht për origjinën e Skënderbeut, pra si në veprën e historisë së popullit shqiptar, po ashtu edhe në veprën e Nolit, për origjinën e Skënderbeut përmenden burime të njëjta, bëhet fjalë për një dokument të Fermanxhinit. Fermanxhini ishte një prift katolik i cili në një vepër që e ka botuar e përmenden origjinën e Skënderbeut dhe thotë se Skënderbeu ishte nga Epiri, kjo do të thotë se ishte nga Shqipëria. Në fakt ai thot kastriotët, jo Skënderbeu. Pra ku thiret Fermanxhini, thiret një libër të mesjetës,
Vasily Liber Jindatni Monastir Catholic Franciscan in Bosnia. Por derisa kamun njohuri nuk është përpjekur dikush nga historianët shqiptar që ta botoj atë liber apo që ta publikoj, ndoshta e kam, po nuk kam informatë se është publikuar, prandaj unë e konsideroj këtë edhe një risi në këtë video. Unë e kam gjetur ajo që ka më interesante, pra ku përmendet stema e kastriotëve, dhe me ndihmën e drejtorit të Bibliotekës Nacionale të Bosnjës, e kam e posedoj gati disa vite këtë stemën e kastriotëve dhe do ta publikoj tani pranë jush. Është në fund të fletës, në mes, stema e Skënderbeut, e kastriotëve në fakt. Pra nëse mund të ndaloni. Pra, kjo këtu, është stema e kastriotëve. Dhe nuk dalohet shumë mirë në fotografi, por është identike me flamurin kombëtar të Shqipërisë së sotme, dhe ku familja e kastriotëve quhet Kastriotiç, pra kastriotët. Në këtë fletë po ashtu janë edhe familje të rëndësishme, si kur është familja e Brankovićeve, dhe një familje fisnike rëndësishme e Bosnës. Pra ky burim është i 1305-ës, dhe duhet të kemi parasysh që në atë kohë Bosnia ende nuk sundohej nga perandoria Osmane, pra u dhehiqen nga familjet që konsiderohen si pjesë të familjeve të mbretërisë së Serbisë, dhe si mbas kësaj vepre, kastriotiqët ishin pjesë e familjeve fisnike të mbretërisë, këtu shkruan të Bosnjës, po që nënkupton përshkak se Bosnia ishte slavofolëse, edhe konsiderohet se një pjesë dinastive fisnike të mbretërisë së Serbisë. Tani të bisedojmë për kur përmendet Skënderbeu për herë të parë, si mbas historiografi shqiptare, bëhet fjalë për disa akte juridike të babaj të Skënderbeut, i cili i ka përpiluar një kontratë, disa kontrata, po për njënën do të diskutojmë tani, dhe që gjinde në manastirin e Hilanderit. Ata kontrata janë gjetur dhe janë publikuar, dhe për atë kontrat në epokën, studime për epokën e Skënderbeut, është bërë një shkrim i veçan, një studim, dhe po ashtu përmenden edhe në historinë e popullit shqiptar. Mirë po asë në studimin që e përmenda më herët, asë në historinë e popullit shqiptar, ne nuk mund të kuptojmë se një cilën gjuhë jam përpiluar kontrata në fjalë, dhe përderisa nuk mund të kuptojmë se cilën gjuhë janë shkruajtur, kjo nënkupton që vlera e studimit historik është e ullët, përshkak se ne bazamenti nuk mund të kuptojmë cilën gjuhë është shkruajtur. Mirë po, unë do të thirem përsëri te historia e popullit shqiptar, ku shkruan se kastriotët shkruajtën në latinisht, në greqisht dhe slavisht. Kjo nënkupton se indirekt se Shqip nuk kanë shkruajtur kastriotët, dhe indirekt nënkupton që ajo kontrat nuk është shkruajtur në Shqip. Mirë po, në cilën gjuhë është shkruajtur, për derisa nuk mund të kuptem nga autorët shqiptar, jemi të detyruar që të dalim prej autorëve shqiptar, dhe më shkojmë lartë të shkojmë të fqinjët tanë. Është botuar një liber në vitin 1942, gjatë luftës së dytë botërore, nga Akademia Mbretërore e Shkencave të Serbisë, nga një akademik sërb, me një liber për historinë e Skënderbeut dhe Shqipërinë e Mesjetës, dhe ku jam botuar shumë dokumente të rëndësishme të asaj periude, dhe ndër ata jam botuar edhe dy kontratat e babajt të Skënderbeut. Pra, unë i posedoj ato dhe juve do t'ua prezentoj. Tani e kam në telefon, nuk e dia do të mund të dalohet. Mirë po, është në gjuhën slave.
Pra Ivan Kastriotic sa sinovima Stanišom, Repošom, Konstantinom i Đurđem prilaže manastiru Hilandaru selo Rostuše i s crkvom Sveti Bogorodice i selo Trebište. Pra bojet fjal për dy fshatra që Ivan Kastrioti ja dhuron manastirit Hilanderit, ata dy fshatrat janë pjesë të Gostivarit. Dhe që kjo nënkupton për shkak se Kastriotët ishin familje aristokrate, që ata nuk do t'i paguonin më Kastriotëve taksa, po do t'i paguonin manastirit të Hilanderit. Tani, qoftë në historinë e popullit shqiptar, qoftë në studimet mbi epokën e Skënderbeut, quhet manastiri i Hilanderit. Mirpo, në veprën e Nolit, ai këtë e quan manastiri serb i Hilanderit. Kjo duhet të potencohet. Tani, Van Noli ka qenë prift i kishës ortodokse dhe kuptohet që ne duhet të respektojmë sa i ka autoritet për njohurinë e kishës ortodokse dhe përderisa Noli e quan atë manastir serb, kuptohet që ai ka më shumë njohuri se kush e ka themeluar atë manastir, rrethana si është themeluar dhe qëllimet e themelimit të atij manastiri. Pra tash të bisedojmë po ashtu çka mendojnë autorët të rëndësishëm për origjinën e Kastriotëve. Po ashtu do të thiremi te vepra e Nolit, dhe ku thot që historianët Hopfi dhe studiusi me renome për albanologjin Hani janë të dy Gjerman e konsiderojnë Kastriotët Slav. Tani pse janë të rëndësishëm këta dy autor, përshkak se Hani në vitin 1853 e boton veprën Albanishe Studien, liber me tre vëllime, që është shumë rëndësi për historinë shqiptare, letërsin shqiptare dhe gjuhën shqipe. Por derisa Hopfi është i rëndësishëm përshkak se në vitin 1873 e boton një libër dhe ku i përmbledh në atë libër edhe autobiografin apo memorjet e Gjon Muzakës, e boton atë në original në gjuhën latine dhe i cila vepër tani është shumë e rëndësishme për historinë e Shqipërisë së mesjetës dhe sidomos për familjet fisnike të Shqipërisë, përfshi këtu edhe Kastriotët, prandaj edhe janë të rëndësishëm. Hopfi po ashtu e ka shkruajtur gjenologjin e familjes së Kastriotëve. Gjenologjia do me thonë shkencë e cila miret me priardhin e familjeve dhe këtë e ka botuar Hani në një vepër të ti. Dhe ku si mbas Hopfit, Kastriotët janë sërb. Tani të vazhdojmë mbas kësaj që i thash del sikur Kastriotët është formohet një hipotezë ka mund të jenë slav. Çka mendoj unë për këtë hipotezë? Unë gjithmonë thirem në historinë e popullit shqiptar dhe veprave shqip për të dhënë një përgjigje. Pra nëse shikojmë te historia e popullit shqiptar për periudhën e Car Dushanit, pra në kohën e Car Dushanit edhe Shqipëria ishte pjesë e mbretërisë së Serbisë, dhe këtu në një nën titull Arbëria në sundimin sërb, në faqen 193, mes të tjerave thuhet që në kohën e Stefan Dushanit, citoj, në krye të qyteteve të Shqipërisë, vuri qeveritar sërb. Pra, mund ta, sipas historisë së popullit shqiptar, në qytetet shqiptare, përfshi këtu edhe Krujën, në Krye jam vënë si sundimtar qeveritar serb. Dhe ata qëndruan në ata pozicione, derisa Perandoria Osmane nuk e shkatroi mbretërinë e Serbisë, dhe nuk mund të përjashtohet mbas kësaj logjike, që edhe në Kruj ka mund të ketë pasur qeveritar serb, të cilët e kam vazhduar detyrën e tyre të qeverisjes si familje fisnike në aleancë me Perandorin Osmane. Prandaj hipoteza se mund të ka qenë slav, si mbas historisë e popullit shqiptar, qëndron dhe është e qëndrueshme. Tani të kthehemi pak më gjërë për mitin e Skënderbeut, për Marin Barletin dhe veprën e ti.
Kjo vepër u botua për herë të parë në vitin 1530, u botua në Romë me titullin Historia e Skënderbeut Princ i Epirotëve, dhe për ata që nuk e kanë lexuar, unë do të citoj disa citate, po edhe për ata që e kanë lexuar, po nuk janë theluar në çdo detaj, të t'jap një përshkrim të shkurtër se çka për çfarë bëhet fjalë në këtë libër. Tani mbas këtij libri ne kuptojmë, apo para se ta hym te ky libri, ne duhet që t'jap një shpjegim se Shqipëria në atë periudhë nuk ka ekzistuar si shtet. Kjo është pak problematike për ta shpjeguar se miti ka ndikuar që shqiptarët të formojnë në një bindje se Shqipëria ka ekzistuar. Për shembull, rrethina e Gostivarit, Tetovës apo qyteti Shkupit kanë qenë pjesë të Perandorisë Osmane, përderisa qytetet bregdetare sikur është Lezhë, Durrësi apo Shkodra kanë qenë pjesë të Italisë. Dhe këtë është mirë që ta shpjegojmë, ta kemi parasysh, kur hymë në të shpjegojmë këtë periudhë. Çka kuptojmë nga kjo vepër? Nga kjo vepër kuptojmë që Skënderbeu kishte bënte dy luftëra. Ai luftoi në Itali, për atë nuk është shumë e rëndësishme për ne, dhe bënte lufta lokale. Për ne është më rëndësi luftat lokale ti sqarojmë. Me cilën luftonte Skënderbeu? Skënderbeu luftonte me komandant lokal të quajmë, gjithësisht me nipin e ti, Hamza Kastriotin, apo gjali vlaut të ti, luftonte kundër Balaban Pashës dhe luftonte kundër Jakub Arnautit. Pra nëse shqyqojmë në veprën e Marin Baletit, kush ishte Balaban Pasha, dhe citoj, sultani vendosi të dërgonte me ushtri kundër Skënderbeut, Balabanin, sepse duke qenë ai prej Arbërie, i njihte shumë mirë vendet e tokës e Pirote. Pra, si mbas Marin Barletit, Balabani ishte i Shqipërisë. Vlen të theksojmë që Balaban Pasha ishte një komandant i famshëm, përshkak se kishte marrë pjesë me ushtarët e ti në pushtimin e Konstantinopolis dhe kuptohet që kjo ja kishte ngritur shumë famën aty. Po ashtu përmendet në veprën e Marin Barletit, komandanti Osman, Jakub Arnauti, vetë mbi emrin në kupton që është shqiptar, po ne është mirë që ta gjejmë brenda librit dhe citoj, ky Jakupi me origjin nga Epiri, pra vetë Marin Barletit thot që edhe ky komandant është shqiptar. Mirë, po ne tash të dalim pak të financimi i Skënderbeut, kush e financonte Skënderbeun dhe ushtarët e ti. Marin Barleti e jep mendimin e vetë për këtë, dhe citoj, që është e vërteta, mua më del se Skënderbeu ka qenë dihmuar gjithmonë me të holla, me vetë vullnetin e senatit, se ka luftuar pothuaj sa që gjallë në hijen e Venedikut. Pra është financuar nga Senati i Republikës së Venedikut, pra nga Italia. Dhe po ashtu në një fjalim që e mban Skënderbeu, si mbas këti libri, Skënderbeu tregon se kush i financon atë dhe do ta lexoj, pra citoj, papa, presje, Alfonsi im, e sa e sa princër të krishter, gjitha ta para e gjitha të dhurata nuk na i dërguan që të rrim në shtëpi. Vazhdon kjo. Pra, nga ky libër kuptojmë që Skënderbeu u financuan nga Republika e Venedikut, nga papa, nga Alfonse i cili ishte mbret i Napolit dhe nga disa princër të krishter. Tani pse shkruan Alfonsi i? Kjo ndërlidhet me se Alfonsi ishte mbretërisë së Napolit dhe nëse i shqyqojmë dokumentet që i ka botuar Noli në doktoraturën e ti, të letër këmbimit të Skënderbeut me Alfonson, pra të kjo vepër, gjdo herë Skënderbeu në fund të letërës së ti është nënshkruar si Skënderbeu, bazal dhe shërbëtor i mbretit të Napolit. Pra Skënderbeu ishte shërbëtor i mbretit të Nolit, si mbas nënshkrimit të vetë Skënderbeut,
nuk e dija e thash sakt, ishte shërbëtori mbretit të Napolit, Alfonso. Tani, po ashtu, qka është e rëndësishme vepra e Marin Baletit, përshka këse janë publikuar disa letërkëmbime të Sultan Mehmetit të dytë me Skënderbeu, në bas historianëve këta vepra, këta letra nuk janë autentike, mirë po përderi sa janë shkruajtur këtu, ne do t'i diskutojmë dhe do t'ju apë një pasqyrë se për çka bëhet fjalë. Si në bas veprës së Nolit, historian të rëndësishëm, si kur është Foigu në Gjermani, por edhe disa të Italisë, veprën e Marin Baletit e konsiderojnë si një legjend apo përradhë, dhe që nuk ka asnjë vlerë historike, kuptohet që ka vlerë historike, por nuk ka vlerë historike të sakt, dhe që mbas atyre historianve Foigu sidomos, thotë që Skënderbeu ishte kryetar i një qete hajdutësh të cilët vjidhnin Bagëtit. Pra, këta citate mund të gjeni te vepra e Nolit të doktoratura e ti. Tani, çka përmbajnë ato letra? Për shembull në një letër që Sultan Mehmeti i dytë i dërgon Skënderbeut, i bën një kërkesë dhe kjo është kërkesa, citoj: "Gjëja e parë që ne kërkojmë prej teje është që ti lejosh ushtrisë sonë të kalojë lirisht dhe pa rrezik përmes vendit dhe mbretërisë sate për të sulmuar qytetet e Venedikasve." Pra kërkon që mos i bëj pengesa ushtrisë osmane me komandantët shqiptarë që ta çlirojnë Shqipërinë nga pushtimi i Venedikasve. Dhe Skënderbeu ja kthen përgjigjen në një letër dhe ndër të tjera thot: "Këtë kërkesë tënde o prijes i nderuar Mehmet, nuk do të ishte as e drejtë as e denjë për mua që ta pranonja, sepse Venedikasit janë aleat me mua." Pra, si kur e përmenda edhe më herët, a i përderi sa financoj nga ata, kuptoj që ishte aleat me ta dhe imbronte edhe interesat e tyre. Në një letër Sultan Mehmeti që ja dërgon, e lavdron Skënderbeu, mund të supozojmë që njiheshin ato, përshkak se Skënderbeu është rritur në sarajet e sultanit. Sultan Mehmeti dytë, edhe pse i ri në mosh, ka ndoshta bindje të mirë për Skënderbeu, kur si komandanti jeniqerve ka dhënë kontributin e ti për zgjerimin e perandorisë osmane. Prandaj edhe lavdron dhe ndër të tjerat i shkruan: "Dhe ty këtë e tu që do të kem dhe do të quaj gjithmonë princi arbërve dhe i epirotve." Pra, e konsideron si princ dhe kjo nënkupton që do të jetë edhe një far lloj autonomie të Shqipërisë. Dhe një letër tjetër i shkruan: "Mehmeti, emir, sultan, sundimtari lingjes dhe perëndimit, i dërgon shumë të fala Skënderbeut, princër të arbërve dhe epirotëve." Pra Sultan Mehmeti e mban fjalën dhe e quan princ të arbërve Skënderbeut. Mirë po përderi sa Skënderbeu në ndërkohë ja kishte kthyer një letër negative, ndër të tjerat sultani shkruan: "Mos pandeve se i sjell ndonjë humbje të rënd shtetit ton me plaçkitjet që po bën pa pik turpi si ndonjë hajdut në viset tona me rëmbimin e Bagëtive." Pra, kjo është letra, si pas Marin Barletit, pra mund të supozojmë që ushtarët e Skënderbeut kam bët disa dëmet të popullsis në vijën kufitare me perandorin osmane, pra ato dëme i ka bërë në rrethin e gostivarit apo i ka dëmtuar gostivarasit në atë periudhë. Dhe si letra e fundit, dhe me këtë do të përfundojmë veprën e Marin Barletit, në letrën që Skënderbeu ja dërgon Sultan Mehmetit, i bën thirrje që sultani të konvertohet në krishterizëm, pra i drejtohet sultanit i cili e ka pushtuar Konstantinopolin dhe që ka për qëllim ta pushtone Romën. Skënderbeu i thot: le në fen islame, pranoj krishterizmin." Dhe ndër të tjerat në atë letër i shkruan: "Është kjo e trishtme, po do ta citoj. Do të çkulesh, do të shrënjosësh çdo gënjeshtër, çdo ndyrësir që ka lënë tek ju ai pseudo profet fort i ndyr Muhammed." Pra mbas kësaj letre, sipas Marin Barletit, Skënderbeu Muhammedin e quan pseudo profet,
dhe jo vetëm këtë, po edhe fort yndyrë. Pra është janë një ofendim për profetin e islamit, Muhammedin alayhi salam. Me këtë e përfundoj për Marin Barletin. Tani të hymë pak të dalim për historisë dhe mitit të Skënderbeu, të hymë në identitetin shqiptar dhe si historia e Skënderbeut depërtoj të populata shqiptare. Është me rëndësi që të ceke që historia e Skënderbeut u zgjua apo u trillua nga propaganda e Austro-Hungarisë tek populata shqiptare, sidomos në periudhën e fundit të perandorisë osmane, por jo vetëm Austro-Hungaria, po ashtu edhe Serbia, po edhe shtete fëtinje si kura Serbia dhe Grecia, për shkak se ata kishin interes që populata shqiptare perandorisë osmane të rebelohet me qëllim që të dobësohej perandoria osmane dhe të largohej nga pjesa evropiane, e perandorisë, pra të largohej nga Ballkani sidomos. Tani, përderisa Nain Frashëri bën një vepër në këtë periudhë, unë në një bibliotekë të Stambolit kam gjetur një kartolin me përmbajtjen e portretit të Skënderbeut, për shkak se ka qenë aktuale historia e Skënderbeut atëherë dhe ndoshta dikush i frymzuar e ka bën një vizatim amator për Skënderbeun dhe është një portret i ri, besoj që nuk është publikuar më herët, pra do ta publikoj në këtë rast. Pra është Skënderbeu në kal, dhe ku në Shqip shkruan Skënderbeu mbreti Shqipëris, pra e konsideron mbret, sikur vepra e Naim Frashrit, historia Skënderbeu, ka edhe diçka në osmanlisht të shkruajtur. Kjo kartolin është në fund të shekullit 19, dhe mes të tjerave ka edhe një fjali ku shkruan vdisni për lirit e më mëdheut. Pra ju bën thirje, besem shqiptarve për derisa shkuaj në Shqip, që të vdesin për më mëdheun, dhe disa me trurin e shpëllat edhe vdicjen për më mëdheun, për këta më mëdhe që janë ekziston sot në Shqipëri, apo për ne që jemi në Maqedoni. Tani, për periudhën e perandorisë osmane, për propagandën e Austro-Hungarisë në periudhën e fundit të perandorisë osmane, pashtu kemi një vepër të rëndësishme propagandistike e financuar nga propaganda Austro-Hungarisë. Bëhet fjalë për këtë libër, kopertinën dua të regoj. Pra, mund të shikojmë që figura apo fotografia, apo portreti është portreti Skënderbeut, shkruan edhe emri. Pra është kjo një libër që në gegnish quhet Novunat e Shqipnis, që në përkthimin e sotëm të Shqipës nënkupton historia e Shqipëris, dhe përderisa nuk ka emër të autorit, në vend të autorit shkruajnë fjalën nga një geg që e don vendin e vetë. E tash ky gega që e don vendin e vetë është një çifut nga Hungaria. Dhe kuptohet që përderisa ka qenë Shqip, ka bërë kjo efektin propagandistik që të shqiptarët të mbijetoj miti për Skënderbeun. Tani të dalim nga perandoria osmane pas pavarësisë së Shqipërisë, në fakt pas turbulencave dhe përfundimit të luftave balkanike dhe luftës parë botërore, hynë Shqipëria një stabilitet politik gjatë periudhës së mbretërisë Ahmet Zogut. Mirpo miti Skënderbeut vazhdon që të ekzistoj tek shqiptarët, sidomos i mbështetur edhe nga administrata e shtetit shqiptar. Dhe kush janë arsyet për këtë? Arsyet janë të thjeshta, po për ata që nuk e din duhet ta shpjegojmë. Pra sipas veprës së Marin Barleti, kastriotët ishin nga Ematia, ashtu shkruan Ematia, e tash Ematia nënkupton matin e sotëm, edhe pse ka mendime të ndryshme pasi që gjatë perandorisë romake me fjalën Ematia është nënkuptuar Maqedonia, mirë po mbizatron ideja se bëhet fjalë për matin. Dhe Ahmet Zogu si mbret, ajo dash legitimitetin ta fitoj prej dikun, përshkak se nuk është zgjedhur ai me votat
e shqiptarve që të bëhin mbret, mirë po ai pretendonte se vazhdon trashëgimin e Skënderbeut, prandaj veten e quante edhe Skënderbeu i tretë. Që do të thotë që Skënderbeu i parë ishte Leka i Madh, Aleksandri, pasi që Aleksandr në përkthim në turqisht apo arabisht është Skënder, përderisa mbreti dytë është vetë Skënderbeu, atërës mbreti tretë bëhet Ahmet Zogu, përderisa mbreti katërt, gjali Ahmet Zogut, po ashtu me emrin Leka i Madh, Leka në fakt, pra Leka i katërt. Pra kjo dinastia e Skënderbeut apo Aleksandrit vazhdonte me në mbretërinë shqiptare. Mirë po me shuajtjen e mbretërisë shqiptare dhe okupimin e Shqipërisë nga Italia fashiste, kjo miti për Skënderbeut ringjallet edhe më shumë për arsye se hapen edhe shkolla në Gostivar dhe në Tetov, në Shkup dhe në Kosovë në gjuhën shqipe, dhe Skënderbeu vazhdon që të ketë rëndësinë e tij edhe për arsye se sipas veprës së Marin Baletit, sipas veprës së Marin Baletit, Skënderbeu luftonte për Italinë. Tani nuk e përmenda më herët, çka thot Marin Baleti për luftën në Itali të Skënderbeu, do ta citoj se çka thot gjatë një ekspedite ushtarake që Skënderbeu niset për një luftë në Itali. Pra citoj, Skënderbeu tha, o Zot Jezu Krisht, biri perëndis së pavdekshme, mora për sipër me gjithë zemër mbi supet e mia këtë fushat dhe detyrë, me qëllim që të mbroj me ty për para, si u dhe heqës, të shpëtoj dhe qliroj nga agresorët dhe armiq kishën tënde. Shumë të shenjt, qytetin e Romës, fenë katolike dhe Italinë. Pra, Skënderbeu luftonte për bindjet e tij fetare, ka qenë drejta e tij dhe bindjet e tija, prandaj dhe Italia fashiste e ushtjeu mitin e Skënderbeut për shkak se i duhej një marrëdhënie të mirë me shqiptarëve dhe italisë, dhe Skënderbeu ishte figura më e përshtatshme për politikën dhe propagandën e Italisë. Mirpo, mbas përfundimit të luftës së dytë botërore, Shqipëria hynë në regjimin komunist, edhe në komunizëm vazhdon të ushtjehet miti Skënderbeu. Tani të japim disa arsye se pse ndodhi kjo. Nëse i thiremi studimit për epokën e Skënderbeut, kryetari Akademisë së Shkencave të Shqipërisë bën një shkrim me rastin e botimit të këtyre studimeve për epokën e Skënderbeut, dhe ndër të tjerat flamurin e Skënderbeut e quajmë flamuri i vegjëlisë, që nuk kupton që edhe ushtarët e Skënderbeut edhe Skënderbeu e përfaqësonin klasën e shtypur të mesjetës, dhe përderisa ai ka luftuar për të varfërit, ai do të pranohej në komunizëm si figurë e rëndësishme, dhe ndër të tjerat këtu shkruhet, citoj: Partia e punës e Shqipërisë dhe udhëheqës i saj Shoku Enver Hoxha kanë vënë më se njëherë në dukje vendin e nderit, që zënë në traditat e popullit ton figura e madhe heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, lidhjet që bashkojnë atë epokë të ndritur me ditët e mëdha të luftës së lavdishme nacional çlirimtare dhe me ditët e sotme të ndërtimit socialist. Pra bën një lëshmëri të luftës së Skënderbeut me luftën nacional çlirimtare. Dhe po ashtu duhet ta kemi parasysh që Shqipëria u shpall si shtet ateist, dhe kuptohet që popullata duhet të ushtjehej me disa mite të nacionalizmit, dhe si më e përshtatshme u parapa që të ushtjehej me mitin e Skënderbeut. Mirë po, mbas komunizmit miti për Skënderbeun vazhdoi që të ekzistoj, arsye tani janë tjera. Ata janë se tani konsiderohet si mbas edhe veprës së Marin Baletit se Skënderbeu luftonte për perëndimin apo për Italinë në atë kohë. Edhe tani shqiptarët duhet të integrohen në Unionin Evropian dhe në NATO, dhe ato thiren të lufta heroike e Skënderbeut, i cili
Inderpreu barbară turte tamernin azin në fakt Evropën dhe prandaj shqiptarët meritojnë që të integrohen në bashkimin evropian. Pra është pjesë e propagandës së liberalizmit, miti Iskenderbeut, prandaj edhe është pak si e vështirë që të luftohet miti Iskenderbeut. Tani, përderisa i dhash gjithë këta analizat të veprave shqiptar dhe rethanave se si erdhi te miti Iskenderbeut, tani do të ndalesha shkurt t'jap edhe mendimet e mia se çfarë mendimi kam unë për figurën e Iskenderbeut. Kuptohet nuk mund t'i themi të gjitha, po a shkurtimisht. Tani unë do të thirem të një poem e cila është shkruetur në vitin 1860, besoj, nga një poet bulgar nga Ohri, i cili shkruan një poem për Iskenderbeut. Poema e ti është shkruetur në stilin Homerian, kjo nënkupton se ai bën një analogji të luftës së Trojës me luftën në Kruj në mes Iskenderbeut dhe Balaban Pashës. Pra Iskenderbeu është në rolin e Hektorit, përderisa Balaban Pasha është në rolin e Akilit. Dhe në këtë histori unë jam me Balaban Pashën, me komandantin shqiptar, i cili e pushtoi Konstantinopolin dhe cili ra shehit në luftë me ushtrin e italianëve dhe ushtarët e Iskenderbeut për ta çliruar Shqipërinë. Kjo është qëndrimi. Tani, çka mendoj unë për figurën e Iskenderbeut që bëhet si bazament i identitetit shqiptar, unë e refuzoj këtë figurë që të luaj rol të rëndësishëm në identitetin shqiptar, sidomos tani në bazë komunizmit përmendorja e Iskenderbeut që ndronë përveç Tiranës dhe në qendër të Shkupit dhe në qendër të Prishtinës, pra bëhet si një ulë lise mes kombit shqiptar dhe identitetit shqiptar, pra ne duhet të thiremi të bazamenti identitetit shqiptar. Bazamenti identitetit shqiptar është gjua e përbashkët Shqipe, që ne e flasim, dhe kure shqyqem Kastriotët apo Iskenderbeun, ai nuk la asnjë fjalë të shkruar në Shqip. Prandaj, mendoj se kjo është një, për mua mund të refuzojmë, përderisa nuk ka asgjë të shkruajtur me Shqipen, edhe nuk ka se çka e lidh shumë me shqiptarët. Përderisa origjina e tij është e dyshim, ka shumë indikacione për origjinën e tij, sipas historianëve dhe veprave që i përmenda. Po ashtu ai financohej nga Italia, sipas veprës së Marimbaletit, po edhe dokumentacioneve tjera të shprehura. Ai ishte vazal dhe shërbëtor i mbretit të Napolit, pra nuk mund të konsiderohet ai si të thiremi ne në figurën e tij, luftën e tij si një kom. Dhe çka është më e rëndësishmja, ai duhet të refuzohet për shkak se lufta çka i bënte ishin lufta lokale me nipin e tij Hamza Kastrioti, Balaban Pashën, Jakup Arnautin, por edhe Mojsi Dibrën. Dhe ndoshta edhe më e rëndësishmja, ai në ata lufta dështoi dhe vdiq në ekzil në tokë të Venedikut në Lesh. Si një ushtarak i dështuar, prandaj ne si komp, nëse insistojmë që të thiremi në një figurë ushtarake, Iskenderbeu nuk është i përshtatshëm për ne që të thiremi në figurën e tij. Ne kemi shumë figura më të rëndësishme ushtarake, po mos hym në perandorinë osmane të dalim më herët në kohë të antikvitetit, pra e kemi Aleksandrin e Madh, i cili në aspekt ushtarak ka treguar aftësi të mëdha, po jo vetëm aq, edhe aftësi politike dhe diplomatike, pasi me miqësi të lidhura me fisë dhe popuj të ndryshëm, arriti që perandoria e tij të shtrihej deri në Indi, të ketë Egjiptin, Babilonin, Persien dhe javlen që nëse duam të mburemi me ndonjë figurë ushtarake, do të ishte e drejtë që ta kemi Aleksandrin e Madh. Po se çfarë mendimi kam unë për figurat e identitetit kombëtar shqiptar, kjo është një çështje të tjetër që do ta debatojmë me një rast tjetër.
me këtë edhe përfundoj unë ligjëratën për figurën e Skënderbeut, mitin e Skënderbeut, historinë e tij, duke shpresuar se ka qenë një ligjëratë e fruqme dhe ata që më kanë ndjekur ka qenë e dobishme për atë. Ju faleminderit për vëmendjen.